Institucionet e BE-s propozuan rikanalizimin e 40 miliard eurove nga buxheti i bllokut me qëllimin të ndihmojnë familjet dhe kompanitë vogla, të cilat praktikisht po luftojnë për të paguar faturat e larta të energjisë elektrike. Nisma e nxitur nga Komiteti i Çështjeve Rajonale në Parlamentin Evropian fitoi menjëherë mbështetjen e Komisionit të BE-s. Ne duhet të ndërmarrim veprime konkrete për të ndihmuar familjet dhe më të rrezikuarit në shoqëri, të cilët përballen sot me vështirësi të mëdha për të shlyer këto detyrime, u shpre eurodeputeti francez i Krau të Majt, Yunus Omarji, në Strasburg, ku paraqiti propozimin. Skema e mbështetjes prej 40 miliard eurosh do të vijë nga fondet strukturore të buxhetit të BE-s, të cilat janë aktualisht në dispozicionin ton, pohoi komisionerja e koezionit dhe reformave Elisa Ferreira. Ne duam të shmangim falimentimet masive të bizneseve, sepse kemi parë që kjo ka ndodhur në disa shtete anëtare, tha ajo. Gjendja është vërtet kritike, ka mospërputhje me situatës së vendeve të ndryshme të bllokut, shtoi më tej komisionerja. Masat mbështetëse në këto kohë krize kanë ardhur me një tendosje jo të vogël për financat publike, veçanërisht në mesin e shteteve më pak të pasura, teksa Gjermania paraqiti një program të diskutueshëm 200 miliard euro për të ndihmuar familjet dhe bizneset në vështirësi. Franca dhe Italia, që janë gjithashtu ekonomi të rëndësishme të bllokut, kanë shpërndar vetëm një pjesë të kësaj shume. Komisioni Evropian zbuloi gjithashtu të një paketë krejtësisht të re masash emergjente për të trajtuar krizën energjetike, e cila përfshin propozime që synojnë frenimin e spekulimeve në tregjet e gazit, garantimin e furnizimeve për sezonin e ardhshëm të mbushjes së depozitave, si dhe një dëshmi të fortë solidariteti me më të prekurit nga kjo situatë.